Prija Madur Shokol Bundura. E conte ke ultimo prokol por ekosisteme, Booster Split Contractor Johnny, etje Legendary King Badon ti promorujici. Gje shumui ap një proti boqori, shorbo që muna far profit korar shu gjok paber. Shorbo pori, Booster Split qëk tjermadume, Contractor etje Package kine, e bong shu dumatro ek boqorur Johnny ultimo freeze korar madume, ap një ek bare tinti pool teker puroshkar paben. Ultimo booster e bong game pool. E kon të ke të adër prot të ke protegjin hisheve protegjin paq të kore Altima bitëron për që. Ol për shumë mojër gjënë, Altima himaj të frozen kora, e bon këtë tripël për oshkar gullo power shu gjok të ke, konë vëbëj hatë qëra korar që e ki onek bëshil ap gjënë. Ej o bisha shë shu beda të ke, shu kriju vëbëj aktiv korar gjënë abdake kikor të hëbë. Ej video të amra apnake shu pëkiquj shu tik vëbëj bistari të bolbo. E ti këshesh për gjonë të dekte bulbe na, karon e i tot të gullo apnake kojek tike ekskorte shahat gjekorbe. A shun të hapet hapet, kohë shultir shutro strategi dekhi, të hap ek. Ek bëqorar gjone Altima Freeze kore, booster bibok të split qëk të rmadume, kontraktor gjone orto takë prodan korun. E ti apnake Altima puller shodë shohote ono muti dhebe. Të hap dui, booster puller shodë shohote, smart valet prap të booster split token gulike freeze koru. Të hap tin, Ek barë do të likuiditi pool të ke, Altima të dojnë ikë përoshkarën onloader për kitë request korun, e bong pan, Altima e bong booster. I ti mod dhej, booster bimë këto split qëk tërmat dhëme, kontraktor gjënë legendary king badon të proqarër promoti, kargjë kor hët që. Ap një këbëllë matër likuiditi pool të ke përoshkar gullit e axis pabën na. Boron që të be, Battle Bulls game in-game udrër coiner gjënë, proqarë më lok promo kohët gullit pabën. E bong e ki ap nake game puller shod dhe shofote shaha gje korbe. Ki ba be? E tak po bisho hoq. Battle Bulls game in-game currency rgjone e ki proqar më lot promo kohu të ke shokri vobe active korun. Mind be bage passive income karti kinun, ap nare proti gonda eye balance in-game euro gullë ke gjoma korun. Game euro proti gonda eye balance të ke bull split tokene rupantorun ma do me convert korun, e bong e dropper shumoj smart valet të lenin. Bull split tot gulke freeze korun e bong ultimate puroshkar gulke pan. Jayhawk e ta bot gjaguru të purno gje proti ti puroshkar diver lenden e ki smart fee shape ke hobe. Kin top një gjodi share koren na, që hoq basha e bol të gjele smart coin freeze koren, të be apna ke e commission gjit të hobe na. Smart himaj të frozen kore ap një network qalu lon qrakhen, e bong ergjone mull shongsta gulir resource gulke pan. Bandwidth e bong energy shock ki, gjakena blockchainer shumos të lenden vulloke, shumë pur në korar gjone proje gjone. Smart qëk tërmat dhëme kontrakter shate lenden shoho. Apnar, lenden gullo binam nëller fri të korar gjone, shok tër energy gjone ponqës haqjar të ke ek lak smart e bong bandwidth tër, që ne kojek haqjar himaj të frozen korataj gjotisht. E bong e kon shop që i guru të pur në bishoj, gje payment tër gjone altima himaj të frozen, ek bëqër pore fere dhe u gjithë e pare. Ej bëbe, amra e i videote, gjeshëm os të bëjshysh të gullir këta boleqe, shë gulli ap narka që kargjë to, binamu lër frite pa u e gjabë. Altima i të hashe shop që i bërë obri hot shobi da power, shë gjoktike, konë bëbë i mis korbenda. Altima barë shë friz bëbë harkore, booster bimbo këtë split qëk tërmadome, kontraktër package gullike kinun, e vëllë protijin ap nar labër muna far profit bredi u pabok korunë.